Opozita mban nesër protestën kombëtare, marshimi nga kryeministria, Berisha deklaron se mospindja civile është rruga e vetme për largimin e dramës. Shtohen krimet seksuale ndaj të miturve, psikologët thonë se abuzimet shpesh nuk denoncohen, ndërsa juristët kërkojnë ndryshime në kodin penal. Drejt normalizimi situata e përmbytjeve në Vlorë, banorët thonë se kanë pësuar dëmet të mëdha, bashkia premton ndihmë për familje dhe bizneset. Përshëndetje zonja dhe zotrinë, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e televizionit kombëtar Vision Plus. Nesër opozita nis aksionin për cilin beson se do të sjellë fitoren përballë qeverisë. Partia Demokratike është treguar e rezervuar në dhënien e detajeve për skenaret e mundshëm të protestës. Por në një mesazh drejtuar qytetarëve, Sali Berisha e ka bërë të qartë se mosbindja civile është rruga e vetme për largimin e dramës nga pushteti. Nesër në orën 18, opozita do të nisë protestat për largimin e kryeministrit Edi Rama. Ndryshe nga tradita e krijuar, fjalime politike nuk do të ketë dhe marshimi do të nisë nga kodina e qeverisë për të ushtrirë më pas në disa prej rrugëve kryesore të Tiranës. Ende nuk dihet se cilat akse do të bllokojë opozita nesër në mbrëmje dhe PD ka zgjedhur të mos i tregojë skenarët e protestës, duke u mjaftuar me shprehjen që në 7 tetor fjalën e kanë qytetarët. Në mesazhin e tij, lideri i demokratëve Sali Berisha ka theksuar se hëna do të shënojë një kapitull të ri për Shqipërinë. Kjo mosbindje civile data 7 tetor është nisja e kapitullit të fundit e kësaj historie të zezë 11 vjeçare të historisë së Shqipërisë. Një histori që do të lejë mbrapa shkatrimet më destruktive të themeleve ku mbahet Shqipëria dhe Shqiptaria. Kjo mosbindje civile nesër vjen si përgjigje vetme që opozitës së Shqiptarve, shpresës së fundit të Shqipërisë, i ka mbetur ndaj narkoshtetit të Edi Ramës bazuar në krimin, drogën, vjedhjen dhe dëbim në shqiptarve. Është rradha jonë. Së bashku me Partinë Demokratike në shesh do t'jenë edhe aleatët e saj, Ilir Meta, Fatmir Mediu, Agron Duka e Vangjel Dule, ndërkohë që Lulzim Basha, Enkeleda Libeaj edhe Dashamir Shehi nuk do të marrin pjesë, pasi besojnë se kjo nuk është strategjia më e mirë kundër qeverisë drejtuar nga kryeministri Edi Rama. Dhe dita e demokratëve dhe qytetarëve do vi. Protesta e 7 tetorit u caktua pas burgosjes së ish deputetit Ervin Saljani, por nisja e revoltës ishte paralajmëruar më herët nga Partia Demokratike, e cila thotë se me Edi Ramën në krye të qeverisë nuk ka zgjedhje të lira e të ndershme. Për këtë arsye, opozita ka paralajmëruar se protestat do të vazhdojnë deri në largimin e liderit të mazhorancës dhe krijimin e një qeverie teknike që do të çojë vendin në zgjedhje. Në 11 vitet e fundit, PD ka provuar disa aksione radikale kundër qeverisë Rama dhe mazhorancës socialiste, duke nisur nga çadra që zgjati 3 muaj përpara kryeministrisë në vitin 2017 e deri tek djegja e mandateve, bojkoti i zgjedhjeve lokale e qindra protesta. Por mbetet për t'u parë nëse ky aksion i ri do t'i sjellë apo jo opozitës fitoren përballë Partisë Socialiste dhe Edi Ramës në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Policia e shtetit ka marrë masa për ruajtjen e rendit dhe të sigurisë gjatë protestës së opozitës në bulevard nga ora 18 e së hënës dhe deri në përfundim të tubimit. Do të bllokohet lëvizja e automjeteve në rrugët që do të çojnë drejt qendrës, megjithatë policia e shtetit njofton se harta e bllokimit të rrugëve do të përfshijë dhe akset të tjera ku mund të ketë grumbullime protestuesish. Uniformat blu do të vendosin kordone sigurie përpara kryeministrisë dhe institucioneve të tjera. Një fosh një vetëm 5 ditëshë ndroi jetë në maternitetin e Vlorës, ngjëra ka ndodhur 2 ditë më parë, ndërsa këtë të dielu njoftua zyrtarisht nga policia se mjekja neonate i da jetë e cane është vënë në ndjekje penale, ajo dyshohet se ka kryer mjekim të pakujdesshëm ndaj foshnjes. Mjekes 53 vjeçare do t'i duhet të përballet tashmë me drejtësinë, kallëzimin për të e kanë bërë prindrit e foshnjes.
Abuzimet seksuale ndaj të miturve janë rritur ndjeshëm, ndërsa problem betet mos denoncimi i tyre kur bëhet fjalë për incestet. Psikologët thonë se krimet mbahen të izoluara brenda familjes për shkak të mentalitetit. Ndërkohë juristët e shohin si domosdoshmëri ashpërsimin e kodit penal. Dyfishohen krimet seksuale ndaj të miturve krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Shqetësim kryesor sipas psikologëve është trajtimi i dhunës seksuale brenda familjeve, duke përfshirë rastet e incestit. Zakonisht rastet më të shumta janë raste që përfshinin incestin brenda familjes, që do të thotë persona që kanë akses te i mituri, kanë akses për ngacmime, kanë akses për kontakte, kanë akses për ti shfaqur edhe ti transmetuar ndonjëri imazhe seksuale që futet te pjesa e ngacmimit edhe ngacmimit të miturit, sesa persona që janë të jashtë, kryesisht raste baballarësh, por nuk mundet që ta anashkalojmë edhe raste vëllezërish, karshi motrave, raste të gjyshërve, karshi mbesave, mosha më e vogël që ka ardhur nën që ka referuar dhe më pas është bërë denoncim, ka qenë shumë e vogël, gati 2 vjeç. Por pse shpesh këto raste fshihen dhe nuk denoncohen? Është një turp i madh për familjen në momentin që ngjarja del jashtë familjes dhe përpiqen që t'i mbajnë shumë të izoluara. Pastaj të mos harojmë që është një mentalitet i brumosur brez pas brezi që çfarë ndodh brenda familjes ngelet te familja vogël. Dhe aq më tepër ngjarjet e këtij niveli që janë ngjarje të mëdha që ndërtondisin totalisht familjen dhe jo vetëm familjen, po ndërtondisin gjithë fisin, ndërtondisin ndonjëherë gjithë ambientin social se ku familja funksionon, është turp i madh të vendosin, në shoqëria të vendos në heshti një damk të madhe pas shpatullave momentin që ty të ka ndodhur një situatë tillë në familje. Për avokatin Arber Hoxha, duhet të riparë kuadri penal që edhe pse është paralajmëruar një ndryshim i tij, ende nuk ka ndodhur. Janë disa këmba në alarmin që duhet fillimisht të filloj si çështje ligji. Duhet të ndryshoj pragu të paktën nga 14 në 16 vjeç dhe të mos lidhet drejt për së drejti me pjekurinë seksuale dhe me moshën 14 vjeç. Ndërkohë që kodi penal e dekriminalizon kryerjen e marrëdhënieve seksuale me pëlqimin e të miturit, nëse ka mbushur moshën 14 vjeç dhe ka arritur pjekurinë seksuale. Shumë pak është bërë në raport me të miturit kur janë subjekte aktive, pra kur janë autor të veprës penale, të cilët mund të jenë të dënuar. Ndonjëherë para burgimi është shumë i ashpër në raport me këta persona. Vetëm gjatë 6 mujore të parë të këtij viti janë regjistruar 31 procedime penale, gati 2 fishi i të gjithë vitit të kaluar. Edhe pse nuk ka ende një bilanc të sakt, banorët e prekur nga përmbytjet në Vlorë thonë se kanë pësuar dëme të mëdha, grupet e punës kanë nisur verifikimet në terren, ndërsa kryebashkiaku Ermal Dredha shprehet se do të ndihmojnë familjet dhe bizneset. Dy ditë pas përmbytjeve që përfshin qytetin e Vlorës, kanë dalë në pa dëmet e mëdha të shkaktuara nga vërshimi ujërave. Banorët e lagjes 28 nëntori thonë se orendit të shtëpive janë jashtë funksionit, ndërsa disa famili janë detyruar të flenë jashtë. Të gjitha plaçkat, ja ku i ke për jashtë këtu, qikoj brënda janë dolap, pekomo, gjitha me lavatiqe, vetëm një frigorifer ka shpëtuar. E atë frigoriferin e në zora e ngritë e lartë bi paisjet e tjera. Për dëmi nuk e di se sa të vinë të shikojnë, dhe të flasin që dhe tani s'kanë ardhur se bashkia është marrë me punë, me emergjencën. Biblioteka publike Shefqet Musaraj është dëmtuar gjithashtu nga intensiteti i rreshjeve. Të themi është mirë, është diçka mirë? Ja, absolutisht. Jo, uji është gjysëm metri, po thuaj se i futur kati parë i librave të sektorit për fëmijë, është komplet i shkatruar, me gjitha të kanë shpëtuar shumë libra kanë shpëtuar, por që ka të parë normale që i librave të përfëmirë. Kërë bashkjaku i Vlorës Ermal Dredha ka premtuar ndihma për të gjitha familje dhe bizneset që janë prekur nga përmbytjet. Për t'i gjendur pranë çdo qytetari, çdo familje që ka nevoj, pa tjetër dhe bizneseve. Por në rasti konkret jemi për të shpërndar ato pak ndikma që ne i kemi marë në fakt, nuk janë pak, janë 300 pako me ushqime në fakt që shpërndajnë gjithë qytetarve. Që janë të prekur nga situata që tashme e dini, është ndarë në grupe, janë 5 administratora jone që do të merë me këtë punë, me këshiltarë dhe pa tjetër me një grupë të rinsh, vullnetar, që në janë bashkuar aksionit tonë, dhe unë i falenderoj jashtë mase. Mesajë i vetëm është, jemi sa më shumë pranë, të bëjmë çfarë të mundemi dhe aq sa mundemi dhe për tek kapaciteteve tona. Grupet e punës të bashkisë kanë dalë në terren për të bërë përcaktimin e dëmeve në shtëpi dhe biznese.
Përmbytjet që përfshin qytetin e Vlorës dhe fshatrat shkaktuan probleme edhe në infrastrukturën rrugore. Rruga kombëtare Burrell-Skuraj është bllokuar për disa orë për shkak të shëmbjes së masivit shkëmbor. Më problematike situata është paraqitur në zonën e Shkopetit, ku pas rreshjeve të ditëve të fundit, rënja e gurve të mëdhenj ka qenë e vazhdueshme. Kjo është një situatë e përsëritur pasi mungojnë rrjetat e mbrojtjes në të gjitha akset rrugore nga Shkopeti e deri te ura e Ulsës. Shtimi i konflikteve mes adoleshentëve, bullizimit dhe përdorimi i lëndëve narkotike kanë bërë që të katërfishohet numri i oficerëve të sigurisë në shkolla. Janë 240 të tillë që veprojnë në institucionet arsimore dhe që u vinë në ndihmë nxënësve në rastet kur kanë probleme me bashkëmoshatarët. Roli oficerëve të sigurisë në shkolla është i rëndësishëm për përballimin e sfidave të ndryshme, duke kontribuar në një ambient arsimor të sigurt. Nxënësit e përshkruajnë marrëdhënien me oficerët e sigurisë një mbështetje për të zgjidhur problematikat që shpesh lidhen me bullizimin. I drejtohem gjithmonë oficerës së sigurisë për çdo problematikë, si bullizmi, ngacmimet që ndodhin në klasa dhe ato problematikat e vogla, sepse mund shkojnë në gjëra akoma më të mëdha. Më shpesh janë ato debatet e vogla që nisin në formë bullizmi dhe pastaj agravohen, shkojnë në fyerje, lëndime. Flasim për predispozitat e lidhura me konsumimin e lëndëve të dëmshme për nxënësit, qoftë në ambientet e shkollës por dhe në afërsi. Kam përshtypje për problematika dhe situata konfliktuale, qoftë në jargon të folur, por dhe në disa raste më të agravuara. Jessica Gremi, oficere e sigurisë në Gjimnazin Sami Frasheri, thotë se besimi i nxënësve është rritur. Një nga problematika që do të veçoja do ishte bullizmi, sepse vijon nga sistemi nëntëvjeçar dhe pastaj kalon në gjimnazin, sistemin e arsimit të mesëm të lartë. Trendi i komunikimit të adoleshentëve ka ardhur në një mënyrë jo fort të duhur, dhe adoleshentët dashur pa dashur e cënojnë njëri tjetrin me fjalë. Dhe këtu gjimnazi jon punon shumë fort, sidomos me klasat e 10-ta, të cilat vijnë nga sistemi nëntëvjeçar dhe janë në fazë përshtatje me mjediset tona. Për të gjitha këto problematika, çdo gjë që adoleshentët mendojnë se duhet ta ndajnë me dikë, konkretisht në gjimnazin Sami Frashi, por edhe gjithë oficerët e sigurisë, kanë krijuar një urë bashkëpunimi shumë të mirë me nxënësit. Në të gjithë vendin, në shkolla, aktualisht janë në total 240 oficerë, duke katërfishuar numrin e tyre krahasuar me vitin e kaluar. Një aksident i rënd me pasoj vdekje ndodhi këtë diel në fshatin Suç të Klosit. Një 41 vjeçaru përplas për vdekje në rrugën e fshatit. Leonard Doçi po lëviste në këmbë kur përplas nga një makinë tip Benz me drejtues 19 vjeçarin Energis Selimi. Gotitja ishte fort, çka ka bërë që 41 vjeçari përfundonte disa metra larg rrugës. Leonard Doçi u transportua me urgjencë për spitalin e Burrellit, por për shkak të plagëve të marra ndroi jetë. Ndërkohë 19 vjeçari u shoqërua në komisariatin e policisë MAT për sqarimin e rrethanave të aksidentit. Kryebashkia e Tiranës inspektoi punimet për ndërtimin e teatrit dhe dha lajmin se shtëpia e re artistëve mund të jetë gati vitin e ardhshëm. Erion Velia ironizoi kundërshtarët politik për të cilët thanë se janë të aftë vetëm për të shkatruar. Ecuria e ndërtimit të teatrit të ri është inspektuar nga kryebashkiaku Erion Veliaj. Ai vuri në dukje ritmin e mirë me të cilin po ecin punimet, por edhe cilësinë e ndërtimit. Vetëm do ketë art brenda, po vetë teatri është një vepër arti. Dhe një vepër që do ngjelet qytetit për 100 vjet. Imagjino kur ajo kasollja që kishim këtu zgjati 80 vite, imagjino për sa po investohet, për brezat e nipave dhe mbesave tan. Ndaj është shumë e rëndësishme që të bëjmë diçka me cilësi dhe më vjen mirë që nuk kemi çeduar këtë cilësia teksa duam të shpejtojmë punimet. Kështu që ne presim që deri në fund të tetorit, fillimin nëntorit, ne të kemi dalë në nivelin 0, të kemi dalë në sipërfaqe dhe pastaj me hapin e kohës dhe pranverën që punojmë pak më shumë në lartësi. Velia i tha se projekti transformues si mori vlerësim edhe nga aktorët shqiptar, me të cilët inspektoi punimet disa ditë më parë. Ai shtoi se pavarësisht se kundërshtarët kanë zgjedhur të bëjnë betejë politike duke shkatëruar, majoranca vion misionin e saj për të ndërtuar. Kjo punë tani kshu është ndarë, sa do djegin do shkatrojnë, sa do krijojnë dhe do ndërtojnë. Ne jemi ke skuadra që krijon dhe ndërton, sa tjerë kanë zgjedhur skuadrë tjetër që shkatron dhe djeg, por demokracia kjo është. Dhe për sa kohë që ne po e bëjmë teatrin aty ku ishte, por më të bukur, më të madh dhe më të fortë se ç'ishte,
jemi të lartë me historinë edhe me besimin që na ka dhënë qytetarët e këtij qyteti fantastik. Nëse punimet vijojnë me këtë ritëm, teatri i ri do të jetë i përfunduar për një vit, bëri me dije kryebashkiaku Erjon Veliaj. Albin Kurti ka hedhur por zërat për tension në marrëdhëniet e tij me kryeministrin e Shqipërisë. Ai ka thënë se me dy Ramën kanë të njëjtin vizion se i përket projekteve mes dy qeverive, por ndahen për Ballkanin e hapur. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti hezitoi të vendoste një notë raporteve të tij me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Ai theksoi se në projektet zhvillimore kanë një vizion të përbashkët, teksa përmendi disa prej tyre. Ndërsa ndarja sipas tij ka qenë për Ballkanin e hapur. Unë besoj që dallimi i cili më së shumti është shpërdorur është ai rreth Ballkanit të hapur, duke u përpjekur që atë dallim që e kemi për çështjen e Ballkanit të hapur ta vendosim në çdo çështje e në çdo temë në mënyrë të padrejtë. Kurti deklaroi se edhe me ndërkombëtarët ndani ide të njëjta, por vendimet që merren i përkasin Kosovës. Me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Bashkimin Evropian, me NATO-n, me Perëndimin Demokratik në përgjithësi, ne ndajmë në mënyrë të plotë vlera të përbashkëta, por gjithashtu edhe interesa e qëllimet e njëjta. Por në Republikën tonë të Kosovës, natyrisht që jemi qeveri demokratike e një shteti të pavarur dhe duhet të marrim vetë vendime për veten tonë. Kjo mund të duket nga pak e çuditshme tek disa njerëz që na krahasojnë me qeveritë e mëhershme, mirë po kjo është gjëja më normale për një republikë demokratike e të pavarur si puna e Kosovës tonë të dashur. Sa i përket akuzave të kundërshtarëve të tij politik se është anti-amerikan, shefi ekzekutivit të Kosovës i cilësoi ato të pa baza, ndërsa tha se SBA mbetet miku më i madh i vendit të tij. Publiku i Elbasanit ka mirëpritur aktorët e teatrit të Shëtitës Çajupi, të cilët kanë ngritur në skenë veprën Aknesa e Zotit, shfaqja me Regjina Kiçolondos, kanë në qendër përballjen me shkencës së fesë. Aknesa e Zotit është premiera e radhës që ngre si pari në teatrin Skampa në Elbasan. E shkruar në vitin 1979 nga dramaturgu amerikan John Pjellmajer, vepra rëfen betejen midis botës së fesë dhe shkencës, pra faktit dhe besimit. Shfaqja vjen si prodhimi teatrit Shëtitës Çajupi në Regjinë Kiçolondos. Është një shfaqje shumë sociale, është më tanë kishës, më tanë fesë, më tanë shkencës, ka të bëjë me sistemin, me familjen, me nënën. Është një labirint i pafundëm teatror. Drama Agnesa e Zotit përcjell mesazhe të fuqishme mbi aktualitetin, duke e bërë publikun të përjetojë një katarsis më njëherë pas përfundimit të saj. Kjo fal edhe interpretimit emocionues të aktoreve të njohura Eni Jani, Laura Nezha dhe Violeta Trebicka. Kjo është ngarkesë, është emocion, është energji shumë e madhe, për më tepër edhe vetë ngjarja që është shumë delikate. Je në disa dimensione që duhet mbash qëndrime të ndryshme. Bota që ka ndryshuar sot, ku autori me shumë në qëri ka thënë që ne gjejmë mrekullin vetëm në shtratë dhe jo në gjërat e tjera. Dashurinë disë njëri tjetërin që po na mungon çdo ditë, një hipokrizinë që po na rrethon. Por thelbi është pikërisht tek shëndëria, mirësia, besimi. Pas Elbasanit, shfaqja do të rrugëtojë në qytete të tjera të vendit. Asamblesë Këndërbeu në Korçë feston 50 vjetorin e themelimit. Në këtë përvjetor, këngëtar dhe instrumentist të njohur që kanë qenë pjesë e tij kanë rrëfyer rrugtimin artistik që nga dalja parë në skenë. 50 vite më parë në Korçë mori jetë ansambli artistik i këtij qyteti. Ish drejtori i Pallatit të Kulturës Hasan Malolli rrëfen historinë e krijimit të ansamblit si dhe koncertin e parë të organizuar në Kosovë në vitin 1974. Vetëm 4 vite më vonë, kjo trup artistike do të niste një turne në Kalabri. Në vitin 74 u bëjt një kërkesë që për e të parë një ansambl nga Korça do të shkonte për të dhe një turne shfaqesh në Kosovë. Kjo nxiti organizatorët që forcat më të mira të mbledhura nga ndërmarjet, nga vetë institucioni i Pallatit Kulturës dhe nga disa kooperativa bujqësore
të formojë ansambli. Këngëtarja e njohur e muzikës popullore Eli Fara dhe klarinetisti Zhani Struga janë dy prej talenteve që ansambli Skënderbeu kanë nxjerrë në skenë. Ansambli më bëri të njohur dhe më formoi si artiste. Pastaj kemi regjistruar këngë te Radio Tirana, kemi dalë me koncerte nëpër Shqipëri. Unë kam qenë i vogël kur kam qenë në ansambël. Na kanë dhënë shumë gjëra, sidomos profesorët, që na kanë dhënë shumë domethënë që të ecim. Edhe klarinetistin e Vruz Nure, po ashtu ka qenë ndër instrumentistët e parë të ansamblit, ndaj gjurmët e tij vijojnë edhe nga Ibiri. Babai tonë na ka lënë një pasuri që ishte i lindur në muzikën e tij. Kishte bagazhin e muzikës. Gjatë gjysmë shekullit të jetës artistike të ansamblit Skënderbeu, kjo trup jo vetëm ka nxjerrë këngëtar, instrumentist, valltar e koreograf të shumtë, por ka marrë edhe shumë çmime e medalje të ndryshme në koncerte brenda dhe jashtë vendit. Ansambli Skënderbeu është historia e muzikës popullore e qytetare e korçare. Zonja dhe zotrin, kjo është gjithçka përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Bashkë ndajemi këtu, miropafshim.